kundër argumentit. Edhe unë menoj që djemë të rajnë ma shumë, po ta zhvaret krejt për situatave që na i kena... Nuk pasu me mujtë e bo debatët. Prit në deri në fund se kam një përqy aje që do të them. Ja, nuk po mund. Hajde, pse po raj kanë djemë të ma shumë? Dyqysh qëre. Qëre. Hajde, që në ardonit. Shkuma unë këtë pleskavisme së zbarë. Varet ashtë për situata, vonë kanë vështrimin tem personale dhe që kam ka rastis për krejt këtë vjetë, ose mu më kanë rajt, ose juve s'ju kanë rajt. Diqka ko këto, amo në shumicën e rastave djemë të rajnë ma shumë. E kanë si natyrë me rajt ma shumë. Qoftë në raportin e shëqënis, qoftë në raportin e një lidhe, qoftë në raportin e një njoje, zakonisht djemët janë prirur për me rajt ma shumë, i kryojnë situatat që është të atila që dinë edhe ta kamuflojnë rranën që është mas mire, e qikat për dalim, s'po tham që edhe qikat nuk rajnë, edhe nashta ose prej dëshirës ose ka njerë i vinë viqërethonat për me rajt, amo në këndvështrimin tem personal, në shumicën e rastëve jam rajt për i djemëve. Prej gjinisë ma shkollore. Je rajt për i djemëve. Edhe jam rajt fleqët kështot. Për nështë është fakti që, do më thonë, qikat rehen ma shumë rehen. Jo rehen, por rehen. Ma shumë gënjehen ma shumë për i djemëve, e djemë gënjehen ma shumë për i qikave. Nështë që atë është puna se na duket që tjetëri rehen ma shumë. A jo, a? Ja, nuk është ashtë. Unë e mendoj që një shoqënit mbyllun si Kosova, do më thonë që është patriarkale, ku femnat kanë drejta ma pak se moshkujt, do më thonë se gjykohen ma shumë, kur dalim në rrjetet sociale e dim krejt femnat shohen ma shumë se moshkujt, shohen për duke, për sene, i thojnë qëfar do fjallë, i thojnë tëli far fjallë, dhe sa moshkujt kur spajtohet dikush me ta, i jepin komente në temë, diskutojnë debate, i thojnë jo se ki mirë, jo ti kë kemi qëtë parti, jo ti kë ashtu, të femnat këtë janë komente tjera. E në shëshnit mbyllun si të na ku gjykohen femnat edhe varen shumë prej burave, edhe në familje tona, për mi ikë qësaj lidhje qësaj situate, femnat kanë nevoj me jo ndështa me rajt, po me manipulu ose me msheft vërtetën ma shumë. Atin që me mujtë se femna me dal gjykohet pëse ka dal, me mu vesh qështu gjykohet pëse o vesh qështu, me marrë një vendim për fmi gjykohet pëse ka marrë qatë vendim për fmi, edhe si mekanizm mbrojtës, duhet me përdor rranën, se për ndryshe i ka pasojat më të mëdha. Unë që ata menoj që s'po thëmë që e bojnë për shkak keqdashjes, po e bojnë për shkak se s'munën ndryshe me ekzistu në një shoqëni patriarkale, një shoqëni të mbyllur. Që ata menoj që femnat kanë nevojë, kanë në qëtë shoqëni që janë, si me thonë, në burg, nëse dikush është në diktaturë, ose është në burg edhe e ka dikon një rojtar shumë të keq në burg, që e dënon për çdo send që e bën, a i ka nevoj i burgosini me rajt ato edhe me mshef sa në pejtina që mos mu dënu pejtina. Qashtu menoj që edhe femnat në ditë sotit, qashtu e në shoqëni tonë, që kanë nevoj për qëto mekanizma edhe mi mshef do sene, se ndryshe gjykohen shumë për i moshku. E ju prej kujt po mbroni? Këta e ka natyrë. Na i kena rejtar gratë. Unë e përshamu për që jem dasë rajme. Ta është i krejtë në rafshin e vetë kom personal, qysh prej përvojave. Ta është na përfolim që apona mërë mendja, se kështu me statistika se di, me vesim, jo dhe me ullumtime, dikon që i kumë këshyrë djemë të dalin me përqindje matë madhe që rajnë. E përmendi ke ka po dhe veç ajo mundet më kone botës, unë menoj që në Kosovë, për shkak që jena shoqëni e mbyllën, femnat kanë nevoj si mekanizëm mbrojt, se s'munën me akalzu krejt senet shoqënis edhe rrethit, ka nevoj me mshef... Ja, edhe në Kosovë banë që Nusja ka nevoj me mshef na i sen pej vjerës, se ajo të një jabën 300.000 sene për i kalzon ose djallit ose diçka i rezikohet situata. Dikush tjetër ka nevoj me mshef diçka pej burit, se e gjykon, ose pej këjshis, ose pej shokut, ose diçka. Qashtu me na jone, tash mu i me pas gabim, normalisht. Besoj që i ki Po, edhe që kjo nuk e besoj që quhet ran ose gënjeshtër, se është thjesht nuk do me thonë që unë jem të të rajt ty, nëse zgjedh me thonë një verzion tjetër të historisë, kuptohet. Po nëse unë s'du me nda një informacion me ty, nuk do me thonë që jem të të rajt ose jem të mshef diçka. Hajde ta definojmë pra çka është ran.